Meritoni dhe Romeo para spektaklit më të famshëm në Shqipëri kanë pasur një miqësi 6 vjeçare me njëri tjetrin, por duket se hyrja e tyre në shtëpinë më të famshme në vend e krisi shoqërinë e tyre. Ndonëse pas debateve të ashpra që patën, ata i kërkuan falin njëri tjetrit dhe vazhduan miqësinë e tyre. Përfundimi i këtij rrugëtimi duket se ndau dhe rrugët e tyre përgjithmonë dhe kjo kuptua pas e djemt nuk e ndiqnin më njëri tjetrin në rrjetet sociale. I ftuar në një emision meriton Mikiqi la të kuptohej se Romeo ka qenë ai që e ka hequr i pari meritonin në Instagram. Mos më ka hequr mua dikush dhe nuk e di? Ishte përgjigja e tij.